Gjakt, në vena. Qarë, knaqësie, o, zot. Je i martuar me natyren. Po. Na trego si amore zamrën, si u dashuruat. Me natyren, një më konë klasë. A po? Mesme, po. Po, shumë interesant, më tregu dhe ma herë, dhe më thonë, shtu kemi pas pëlqim, po kemi pas frikë njën i tjetërit, mja thonë, mja shprejë, se dhe më thonë, nëse i thamën e po më pëlqim, të qysh, a dhe na në i sen, po na jena shokë, se diçka, që ashtu të njëtën me ndime ka pas edhe për mu. Edhe ajo për ty. Deri sa edhe një kohë, kur në to ekskursionin Shqipni që kemi shu, atë tani, jemi kom pak ma të lirë. E, në ekskurzion e masaneve qelen letrat. Po, u qelen letrat edhe ishëm pak ma larë, kështu, me thonë, prindve. Normal, për femna, gjithmonë është pak ma e vështirë kjo punë. Edhe, du me thonë, që aty ka fillu, jam që 18 vjetë me ta. Wow. Edhe, jam shumë i lumëtër, është një bashkëshortet që më përkra shumë sene. Bilaj është e para që më shtynë gjithmonë, kështu, me thonë, shkës se ti më në shmi adal. Edhe është mirë kur partnerit për krahë. Normal. Êshtë ndjenje mirë, definitivisht. Na, normal. Je babaj i Ronit 8 vjeqë, Drenit 4 vjeqë dhe Elenës 1 vjeqë. Qfar babi është Artoni? Them drejten, njëve nga ka beku zotin me 3 fëmijë edhe jam tepër i lumëtër. Mundona sa ma shumë me u kujdes për ta. Ta shtroni normal, është në klasën e 3. Edhe mësën edhe shumë edhe prej fëmive, nuk është që vishë na duhet me i mësu fëmin, po edhe na po mësën e shumë prej fëmive. Dhe në tjeshtë ka njerë kërë me nej, kur kam qenë në fëmi, moshën e njëjtë, edhe Roni tash për shambull, më i me thonë që jenë shumë matë pregaditën, jenë shumë ma inteligent, që të ke babi, se më kujtojtë një fjallë të kjone deri, kër i këmë pas të ke 6 vjetë, të ke akum njës me folë. Se të bëmë qatë që nga konë, tipa ma matë ngurtë. E kështu ishe shumë inteligent. Në është nëjë më ngën kjo pjesa fizike, se nëjë në konë shumë fizikë, ma kina dollë. Po, kemi dollë, jemi në gjithë ndroje, kemi lujtë fotbollë. Po, gjithë sa kina mërë, po. Ta në telefonë? Po, këta në, po, telefona, qëto, po, mundona shumë ju kushtu. Po, dhe me thonë, normalisht prej momentit që jemi të lirë, edhe kur vim prej shkolla, për qërdhe, me i marë, me dollë me ta, edhe sa ma shumë e kalu ku. Artan, thojnë që qika është e babit, djali është i mamit, me cilin je ma i lidhën? Them drejten, okej, Roni dhe Dreni, fëmijët e mi, kështu të më dhanë i pare dhe i dyti, po unë e gjithmonë këm pas dëshirë për një qikë, më thanë shumë, ju këm lutë zotit shumë për me pas, edhe për një me prej ati momente që kemi marrë vesh, edhe kur ka orë një jetë, është një diçka.